Prandaj, e vërtetë është një nga përbërësit kryesor të asaj që quhet jetë e mirë. Lexo, merr informata, njihu mirë, pajesu me njohuri të duhur, dhe me këtë njohuri arrit e vërteta. Në çdo aspekt, e vërteta është përbërësi kryesor i jetës së mirë. Përbërësi i dytë i jetës së mirë është, për ato që duhet të flas, është bamirësia. Nuk ka jetë mirë ajo që nuk i bën mirë tjerëve. S'ka mundësi atë. Për shembull, bujaria sjell jetën e mirë. Wallahi nuk ka jetë mirë koprrocë atë. S'ka mundësi. Ai mund me pas formalitet mirë. Formalitet mirë, po të jashtëm, realitet ja. Nga se veç kur i jap dikujt kënaqet shpirti atë. Zgjerohet gjoksi. Pushtan një prej edhe qëtësi e këndshme, se ke pas mund si dikut mirë me i bëhaptëm. Andaj, pëmirsia me gjitha kuptimet e saj, duke fillu nga pëmirsia në ibadet. Kur u petë pejgamberi së sërëm, qka pëmirsia në ihsan tha? Në tha, abudallah, ke enne ke të ra, fa in lem të kun të rahu, fa in nehu, jarak, ta adhurash Allahun si kur pa e shah, nga se dhe pse ti nuk e shahajt që ty. Për pjekë e besimtari që gjith mund tjetë, më cilësor, më kualitativ, më i mirë, më afër Allahut, i bën jetë mirë aftën. Nga se përpjekja ime që namazin e me konë gjithë më një mirë, më mundësën me pasë për ektë, së kam ku më marë me njështirë, më namazin të më për mirëna. Përpjekja ime që gjuha ime tje gjithë mund, e lagur nga përmendi Allahut, sa më mirë me përmend, unë kam jetë mirë, nga se së kam vakë me engarku vetë me fjallë me njerëz, e kështë më radhëtën. Andaj, bëmirësia në ibadet, bëmirësia ndaj njerëzve, duke fillu nga prindrit, duke fillu nga bëmirësia bashkëtore, dhe fëmijëve, dhe njerëzve e kështu më radhë. Përndas ju ka thonë pejgamberi se bëmirësia është obligative. Inna Allah katebe l-ihsane fi kulli shej. Allahu Gjellewala ka përcaktu bëmirësi gjdo sen. Gjdo sen. Gjithë shka ka cilësh, ki mundësi me bo mirë. Gjithë shka fi është i hapur që ti t'jesh bëmirës. Prandaj, bëmirësia të ndërozëm nuk është e përkufizuar të aspekti material. Bëmirësia me dije, duke përhap, duke pësu tjertë, të bënë muni mirë, të bënë muni komatë, këndë shumë rëhatë, pse po të mundësi me mësu dikën mirë, dhe aji ja po harin kësë informate. Jetë e mirë është të mësu tjertë mirë. Nuk është jetë e mirë të mësu njësë mrapështë. Tu e mëshirë diturinë e kështë mrapë. Jetë e mirë është kur ti në basë aso që den i një mënd dikujt. Kjo është e mirë. Që kjo është jetë e mirë, jetë e këndshme. Jetë e mirë është kur ti, atë që të ka e palon nga pasuria, i gëzën tjerët, jetimet, dëgratit, dëvarëfërit, të vejat, ata që kanë borqe, smurët, e kështë mërat. Para më në për shemull, një smut nuk ka mundësi me siguru ilaqe për veti. Nuk ka mundësi me siguru shërim dinitaz. Dhe ti nga pasuria që lau të kep i një mën, dhe a i shërohet. Më ki mundi ti i knatë shumë me këtë shëndet sa i vetë që i shëru. Kjo është këllimi Allahot. Allahot kështu shpërblen. Prandaj Ibn Qayimi ka thënë, njëm prej mënyrave më drejta, më të mira, që e zjerojnë gjoksin, ju e rritin gjoksin kështu, po e zjerojnë të bëjnë muni kamat për mrena, ju ngushtum, është el ihsanu in el khalq, me ju bo mirë njëzëtë. Bo një mirë. Andaj pejgamberi s.a.s. kur ardhë Medine, të ndërëzër, po vendos tash një jetë mirë, se jetën me ke ishte me presjane, ishte me dhunë, po vjen Medine për një jetë më të mirë. Me qka e hapi kapitullin e jetës mirë? Me qka? Me bëmirësi. E ndërtoj gjamin, që njerë me pas ku mu falë, që me i regullu raport me Allahun, dhe qëfar bëri? I bëni banorët e Medine vlazën me zvetë, i bashkoj. Dhe ju tha, e Juhannas, fjalimi nga fjalimet e para në Medine, nga fjalimet e para në Medine, cila ka qenë? E Juhannas, o ju njerëz, e të imut të amë, jep një bukë më hongër, jep një bukë njerëzve. O efshu selam, dhe fjallë një mirë, thuni selamu aleikum, aje mirë, efshu selam, për hapë një selamin. O sallu bi lejli unë nasu, një jemë, dhe falë në natën, kjo, kush falët natën është, kulmi i raporteve cilësore me Allahun xhallahu ala. Përmirësoni raportet me njerëz duke bërë mirë. Përmirësoni raportet me Allahun duke bërë mirë. Tadkhulu jannata rabbikum bisalam. Keni me hi me kollaj lak në xhenet. Pa asnjë problem, pa asnjë pengesë.
e jetë e mirë anë gjennet, po, nësa atje siguran, a jërë jetë edhe në këtë dunja, nga si kur që ka në djetarët, në këtë dunja është një gjennet, për mes ti shkën taj gjenneti, ju përshka këse këtë qënë atje, po ajtë bjenë ka ma shumë, e po, ma shumë të nërejtë gjenneti dunjan, se me dunja që nërejtë gjennetin atje. Prandaj, besimtar duke e synu gjennetin, e rregullon jetën këtë botë. E xhenet me kooperaci nuk ka, e xhenet me dorëstrëngim nuk ka, e xhenet, domthon, me vepra të këqija, me dëmtime, me zullum nuk ka, por ka me pamirësi. Prandaj një nga përbërësit, e kjo temë është e madhe, e gjarë, por unë veç po hapi shteg për jetë mirë. Pas të vërtetës, shtegu i jetës mirë është bamirësia. Sa më shumë bën mirë në emër të Zotit, duke mos prit nga njerëz shpëblimet, po nga ai xhallahu dije se vëllai për aq ki me pas jetën e mirë atë.